Dikur moti, në malet e larta dhe në shpela, fshihej krijesa e frikshme dhe më e rrezikshme, kulshedra. Si një krijese ligë që ishte, ajo shkatronte çdo gjë që i dilte para. Tokat e punuara, fshatrat e qytetet, rrafshoheshin nga tërmetet që i shkaktonte. Nuk ngopej dot, ndalte rjedhën e lumejve, thante fushat dhe përbinte çdo gjë para vetes. Kulshedrat, që besohej se kishin preardje nga gjajprinjtë e fshehur me vite nga syri njeriut, diku në thellësitë e tokës, kishin pamje të tmerrshme me 1, 3 apo edhe 9 koka. Duhej të priteshin të 9 kokat për një herë që të mbyteshin ato. Me kokën e lartë, deri në male, e me bishtin e saj deri poshtë tek deti, kur ajo merrte frymë, shkaktoheshin stuhi të mëdha. Kudo që hirte të hapin e saj të rënd, dridhej toka. Kjo krijes, aq e tmerrshme, mundoi të përbinte edhe djeli. Nga goja e madhe, nxirrte zjarr dhe pshtyr. Kthetrat e saj abdekje prurëse, vetëm me një goditje, plandosnin për vejt çdo kënd. Fitoria në ballafaqimin me kulshedrën, thuaj se ishte i pamundur, por i vetmi ishte dragoi që mund të përballej me kulshedrën. Dragoit lindin ra. Lufta mes tyre ishte e përjetshme dhe nuk përfundonte kurrë.